Dhe pikërisht tani do të kalojmë po prap tek një gentil seso, i thot italiani, pra tek gjinia e gentile, gjinia e brisht i thon, por dhe aq të brishta nuk jeni, sepse pikërisht për këtë tematikë do të flasim, jeni shumë të forta, jeni shumë kurajoze, madje në shumë situata, jeni ju që na jepni edhe kurajo ne meshkujve që gjasme, jemi kaq shumë të forta. Jemi në studio me Donjeta Zeqo, shumë faleminderit, le të themi që Race for the Cure, gara për kurën, është një nga evenimentet më të rëndësishme në përbot letësova, sepse u lumtova pak në lidhje me këtë, këtë garë, diku tek 500.000 gra, vajza, garojnë në formë gare simbolike kundra tumoreve, apo jo? Po, është vërtet. Në fakt, Shqipëria është bërë pjesë e Think Pink Europe, është organizata, le të themi umbrella, që organizon gjithë Race for the Cure në shtetet evropiane. Ne jemi bërë pjesë e kësaj këtë vitë, kur jemi bërë pjesë në endes kishtë shpërthyer pandemia, planet kanë qenë shumë më të mëdhaja që të bëhet edhe një garë mirë filli, por duke qenë se është jemi në kusht të pandemia, atëherë jemi të detyruar të bëjmë një mini aktivitet të vogël. Gara ka nisur në fakt që sot, sepse për shkak të pandemisë është quajtur Digital Race for the Cure. Pra, janë 3 ditë në dispozicion dhe se cili që dëshiron të vrapoj ose të eci... E bënë më mënyrë individuale. E bënë më mënyrë individuale ku do këndodhet. Shumë interesante. Pra, nuk kemi atë grumbullimin e bukur që nga në vizive, sigurisht në siel edhe një mesaj edhe më të fort, por në një farë mënyrë për mos ta zbehur dhe për mos ta lëm pasdore këtë gari, keni dhe mundësin që gjitha grave të vrapojnë në sens simbolik, për të treguar që ja kanë dalë, apo jo, ishin të gjitha gratë që të cilat e këshin kaluar, apo dhe gratë të cilat janë jeshtë antare të kësaj gare? Jo, mund të bëhet pjesë kushdo, mund të bëhen pjesë dhe djemë dhe burat, sepse shpesh na e shtrojnë si pyetje, sepse djemë dhe burat janë një ndërë më bështetje më të mëdhaja të vajzave dhe grave që kalojnë kancer gjiri, por kjo gare, le të themi, nuk është vetëm për ata që po luftojnë aktualisht, është dhe një formë ndërimi për ata që kemi humbur. Unë për shembull kam krijuar skuadrën time, dhe këtë garën time bashkë me antarët, kush i është bashkuar skuadrës time, janë bashkuar dhe njerëz që nuk më njohin, ja kemi kushtuar Soneles, është një nga aktivistet më të fuqishme që kemi pasur në organizatën tonë, ajo humbi jetën pas një luftë të gjatë, 11 vjeçare me kancerin e gjirit, që është dhe një formë nderimi dhe përkujtimi për ata që kemi humbur. Pra, se cili e zgjet vetë se si do të dedikoj këtë garë, ose për ata që do e kanë mbytur, le të themi, e kanë mundur si smundje, ose për ato që po luftojnë aktualisht. Për të qenë pak konkret dhe për mos të fol vetëm për garën, sepse fatkeqësisht mendoj unë, të pak nga çka mund të kem parë dëgjuar, në Shqipëri ekziston një formë ignorancie në lidhje me kontrollet, në lidhje me gjirin, në lidhje me kancerin në gjirë, me tumorin në gjirë. Duket sikur gratë kanë turp ta bëjnë këtë kontroll ose sikur po ta bëjnë do ta zbulojnë. Duke mos e bër, nuk ndodh gjë. Është e vërtet në fakt. Gjithë të vite që unë jam angazhuar me organizatën, sepse unë kam mamin të mbijetuar nga kancer i gjirit, kam dhe shumë familjarë të tjerë që janë pashtu të mbijetuar, por edhe kam humbur, sigurisht, vihet re një loj stepje për të bërë kontrolet. Më thënë, është kjo zhurma që jepët në tetar, edhe ofrohen disa mamografi që falas apo me gjusë më qmimi dhe i qik media ka më shumë vëmëndje ndaj kësaj kauze dhe ndaj kësaj smundje, dhe atëherë shihet një loj lëvizje, për pas taj rinë të qetë. Po duhet ta kuptojmë që kancer i gjirit qoftë një muaj të vënohet në kapje, kjo shtyen dhe e avancon së mundje. Dhe duhet të ndalem pak nëse më lejon edhe për pandemin, gjatë pandemis, kur kemi qënë të mbyllur, janë marrë vetëm çështjet urgjente ose ato që kanë qenë në trajtim, dhe kjo do të thotë që shumë vajza dhe gra që nuk e kanë zbuluar, nuk kanë shkuar dhe nuk e dinë që kanë kancer gjiri. Dhe kjo do të thotë që në vitin 2021, mendoj unë, por edhe duke lexuar shkrimet nga sajtet të huaja të besueshme që merren me shëndetësinë, mund të kemi një
shifra alarmante të rasteve të avancuara të kancerit të gjirit, sepse nuk janë kapur në kohë. Absolutisht, sepse janë marë, si që të dhe ti, me prioritetin COVID-19 dhe nuk kam pas as mundësi të bëjnë kontrole, nuk janë për këto fushatat e mëdha, nuk janë për këto grumbullimet e mëdha të grave të cilat shkojnë dhe bëjnë kontrole. Sepse dhe spitalet kanë qenë të kufizuara në kapacitet dhe check-upet, le të themi, kanë qenë në dorë të dytë, duke marrë vetëm e rastet. Cila është një mosh, le të themi, mesatare që një vajzë ose një grua duhet të fillojë absolutisht, të bëjë kontrolet mbi këtë patologji? Po të paktën minimumi duhet nisë që në moshën 18 vjeçare, sepse ka raste të ralla, por ka raste që kanceri i gjirit kap dhe 12 vjeçaret. Kështu që ne duhet jemi shumë të kujdesshëm ndaj gjirit tonë, duhet ta njohim trupin tonë, sepse nuk është turp. Dhe në moshën 18 vjeçare duhet nisim me EKG-ri, pastaj mamografit janë 40 e lartë, por në raste kur ti arrin të prekësh gjendrën dhe është situata është emergjente, do të thotë që edhe mamografia është emergjente dhe bëhet dhe një moshë pak më të hershme. Njerë në sa duhet ta bëjë një zonjë, një vajzë, një mamografi? Mamografia është e këshillueshme një në nga një deri në 3 vite. Një në 3 vite, do më thënë pas kemi tolerancë koqa të lartë. Mamografia është mund të nga që ka dhe mund të marrë ndonjë efekt anësor dhe mundohem të minimizohen gjitha këto. Por eko e gjirit duhet bërë njërë në 6 muaj. Njërë në 6 muaj, pra do të ishte mirë si që bëhen për shumë analizat e gjakut, njërë në 9 muaj, njërë në një vit, thonë që të pak të një analiz njërë në vit duhet bërë, bashkë me to duhet bërë edhe eko e gjirit. As në gjës në kushton një eko gjirë njërë në 6 muaj. Ka shumë vajza, unë njo dhe shumë gra, kam edhe në familje të cilat i kanë bijetuar tumorit në gji, që kthehen më të forta se më përpara. Do me thëmë, faza para është shumë e vështirë, pra kur më informojnë që kanë këtë tumor, gjatë janë shumë të fuqishme dhe bëhen edhe më të fuqishme, edhe më burnesha mbasi e kalojnë. Çfarë ndodh me këto gra? Po sepse e shikoj një dhe një këndvështrim tjetër, e shohin që gjësit e bukra edhe lumëturin e jetës e merë dhe në gjërat e vogla, i haron ato materializmat ose vetëm puna, karjera, apo familja, sigurisht që ka rol shumë të rëndësishëm, po ndo njëherë mama tona harojnë të merën me vetën duke u marë me ne, me fëmijët e tyre, dhe kështu që pasaj është përsëri hynë në rol familja, se momentin kur janë duke u përbalur me këtë smundje, ata duan të jenë të fort dhe për familjen vetëm për vetën e tyre. Janë njësër shkaqës, sepse është një smundje shumë e rëndë dhe asë njëherë nuk i dihet përfundimi, kështu që është një nga zgjidhjet e vetme që t'jeshe fort. Ti normalisht nuk je doktoresh, po më po të bëjt disa pyetje të përgjithshme, duke që nëse je e mirë informuar. Nëse një nën ka një problem të tillë, është mirë që dhe e bia të bëj kontrole, pra është një gjë që është e trashëgueshme, pra mund të ketë, le të themi, shenja që është mirë që dhe e bia, ose motra për shembull të bëj një kontroll, nëse del në familje një vajzë me këtë problem? Si pas statistikave, vetëm 10% e rasteve në total në gjithë botën janë genetike, pra ende nuk dihet shkaku, por ka disa faktor risku, në faktor të risku të hynë dhe genetika, sigurisht në rastin, për shumë unë kam 7 raste në familje dhe në këtë mënyrë automatikisht unë dhe motra ime duhet kemi kontrolet vazhdueshme dhe duhet bëjmë dhe testet genetike që të quen braka 1 dhe braka 2 që e përcaktojnë se sa përqind i riskuar ti për të prekur nga kanceri i gjirit. Dhe në rast që përqindja del e lartë për të prekur nga kanceri i gjirit, atëherë një nga zgjidhjet është si që ka bërë Angelina Jolie që bën mastektomi që do thot heq gjirit edhe shpëton nga risku. Dhe me dhe në momentin që kapet kjo problematik në kohë, flasim për një vajzë e cila bërë një kontrol sot, mjeku i thot që ke një potencial tumor në gji, si procedon, qëfar ndodhë me këto vajzë? Po, pasaj është kjo që thash është mastektomia, duhet jemi pak me këmë në tokë, sepse në Shqipëri këto janë gjëra luksi, sepse në ratë të partë të bësh testin braka 1 dhe braka 2 për të kuptuar nëse ti je i riskuar për të prekur është gogjaja i kushtueshëm, pastaj për të bërë mastektomi pashtu është të kushtueshme, sepse një vajzë re të heqë dy gjirët sigurisht që të bëj një ndërhyrje, po, estetike, sepse është shumë normale, pashtu nëse vajzat reja ju delë testi që mund të preken dhe bëj mastektomi, sigurisht që është dhe pjesa e mëmsis disa e neglizhojnë sepse kanë qef të përjetojnë të gjitha të procedure, në gjithënjës dhe gjitha tjera të mëra. Por gjithësësi, kjo është më shumë psikologjike pjesa e mëmsi, sepse nuk të ndalon të bësh nën. Të bësh nën, absolutisht. Por kjo është pak, është luks.
Kthemi pak te gara, kthemi pak tek fakti që ju keni krijuar një mënyrë tjetër dhe të bërit një konkurs, sepse normalisht aty fitohet, apo jo, kur garojnë, fitohet fakti që ja ke dal. Por në këtë rast, fitohet fakti që ju po i tentoni të i mësoni dhe grave shqiptare që të ecin, të bëjnë aktivitet. Kjo ndikon edhe tek sëmundja dhe tek faza rehabilitative? Pa tjetër që ndikon, aktiviteti fizik dhe jetesa e shëndetshme është një nga faktoret kyç për një shëndet më të mirë, ashtu si për çdo sëmundje dhe për gjirin. Atë sidomos edhe kur je në kushte normale, po sidomos kur je e prekur nga kanceri i gjirit, duhet të jesh strikt edhe në dietë, edhe në aktivitet fizik. Ndërkohë që sa gra vajza janë aktive sot në këtë garë? Në Shqipëri po flas. Për më, ne, është një sajt që menaxhohet nga Think Pink Europe dhe regjistrimi është 5 euro dhe gjitha këto të ardhura pasaj do shkojnë. Ne bashkë me antarët kemi vendosur që të ardhurat nga regjistrimi të bëhen paruke për gratë me kancer gjiri. Të regjistruar janë diku mbi 100 në Mosgaboj, por kanë nga ata që nuk janë regjistruar, sepse mirë kuptojmë që jo gjithë kanë mundësi se vim nga tërmeti pasaj nga Covidi, edhe në kulturën e shqiptarit nuk është shumë donacion edhe pse minimal. Kështu që do ketë nga ata që do dalin edhe të paregjistruar. Do dalin për të vrapuar. Po, aqë më sa më kanë njoftuar dhe shpiguar dhe organizime që janë bërë në qytete ndryshme, sepse mundet kudo në Shqipëri, edhe jashtë Shqipëris nëse duan shqiptar që të garojnë e mërë të Shqipëris. Më thonë është hera parë që jepet kjo mundësi për shkak të Covidit, sepse në rrethanat e tjera organizohet vetëm në kryë qytetin e shtetit për katës. Ndërkohë që 500.000 antarë në të gjithë botën, apo jo? Në të gjithë Europën. Në të gjithë Europën. 500.000 që garojnë, në një ditë hipotetike, garojnë të 500.000. Po, pa kushte pandemie. Nëse cilin në shtetin e ti, pra kemi 500.000 individ të cilët garojnë për të njëjtin objektiv. Kjo është shifër me vërtet shumë e lartë. Shumë e lartë, është... Unë dua të marrë shembullin e Bosnjës. Bosnjë-Hercegovina është një rast suksesi. Ka, edhe tani në kushte pandemie, ka rreth 3.000 të regjistruar, dhe kjo është gogja... edhe ziliqarë nga ana jonë, sepse jemi pëthuajse në të njëtat kushte, në disa gjëra jemi pak më të avancuar. Në Itali është një tradit Race for the Cure, pashtë edhe në Greqi. Pra në shtetet evropiane është një nga eventet më të rëndësishme dhe më të famshme nëse mund të themi këshu. Në Shqipëri është për herë të parë, shpresojmë që të filloj dhe të futet në mentalitetin dhe kulturën tonë. Shpresojmë që vitin tjetër mos kemi pandemi në para. Kemi pandemi. Edhe të kemi mundësinë dhe pse jo të jemi të gjithë për të garuar, për të vrapuar në këtë drejtim, do të bëjt e liqeni besoj, apo jo? Po, ne do bëjmë një mini aktivitet, simbolik, një eci ose vrapim, sepse varet nga kushtet fizike të secilit. Po, dikush mund të vrapoj, dikush mund të eci për tjetër. Po, varet nga kushtet e gjithë secilit, kështu që do jetë në orën 10, nesër, tek Diga, në hyrjet e liçenit, kush do në orën 10. Dje në orën 10. E shtunë është, edhe që parashikimet e motit nuk ishin fort të mira, shpresojmë që në të pak të në orën 10, deri në 11, sa më të zgjasë aktivitetit, të pak të një orë të kemi lehtësira, mas të ketë shi të pak, të se të letë jetë e vrejnëtur nuk në prish punë. Nërkohë, ndoja të pjesja, flitet mjaftushëm në Shqipëri për këtë tematikë? A shi tematikë e prekur edhe nga mediat, ndoshta dhe nga vajzat në përkafe, media e shtypit të shkruar, mediat online, flitet për të tematikë? Flitet, në fakt të pakten sa i takon që kur kam njësër unë të pakten thuaj se 6 vite, ndoshta dhe nga profesioni që jam gazetar dhe kam më shumë kolegë rreth e rrotull, dhe i kanë dhënë mundësin që dëlloj pacienti tek organizata jonë që të flasi, vërej që është më shumë vëmëndja në tëtorë, do doja shumë që t'ishte edhe gjatë vitit, sepse sëmundja nuk është vetëm në tëtorë. Ka filluar ndryshon, në media të pak të nun e shofë që ka gogja interes, ndërsa nëse flasim për në kafe dhe kësu, është ende një stepje, është ende një hezitim, që unë nuk e kuptoj pse, por ndoshta edhe kushtet ekonomike të shqiptarve, sepse e dim që nëse prekesh nga kancer i gjirit ka një kosto. Ndërkohë që unë mendoj që, të pak të në bisedën që ne im duke bërë, unë mendoj që duhet kishte një fokus shumë të madhë të këtërinë, sepse unë kam bindjen që i riu ka kapacitetin sidomos i riu, sidomos vajzat e reja, ta marim përdore mamanë për shumë që mund tjetë mosha me prekur dhe më në rezik, ta marim përdore dhe ta qojnë që të bëjë një kontrol. Se në përgjithsi mama duke shënë se janë gjatë gjitë kohës në aktivitet, meren me shtëpin, meren me burin, meren me fëmijet, shkojnë në pun, do me thënë, edhe kohën fizike për të marrë me veten e kanë shumë të limituar. Që prandaj mendoj që ndoshta këto bisedat e kafes, këto goditjet tek një target group që është një target group i ri,
mund të kenë shumë influencë tek marrja përdore, siç e thash, e prindit. Disa herë ndodh, për shembull kam një rast se një mikeshës time që i kishte bërë një vizitë mamës së saj në një spital privat, dhe mami vetëm sepse kishte paguar lekët, shkon për ta bërë vizitën, jo sepse duhet. Por që gjërat po ndryshojnë me hapat ngadalë, por shpresoj shumë që fillojnë dhe të ndërgjegjësohen. Po nga ana e shtetit? Se tani, ju jeni privat, e bëni si, kënaqësi, e bëni si objektiv personal, po nga ana e shtetit? Jemi OJF dhe pikërisht qëllimi ynë është advokimi dhe lobimi për vajzat dhe gratë me kancer gjirë për një shëndet më të mirë. Ne sa herë që ka pasur problematika apo mungesa medikamentesh e kemi ngritur zërin, edhe jemi përpjekur që edhe të shkoj deri në zgjidhje problemi, kështu që ka shumë mungesa, sepse ja, për shembull ne duhet bëjmë aktivitete të tilla që të ofrojmë parukë, fjala që bie kur në fakt duhet shteti ti sigurojë. Si funksionon në një shtet evropian? Është shteti që i mbështet këto gra? Për shembull mund të marr rastin e Slovenisë, që unë kam parë vetë nga afër, parukët sigurisht që i ofron vetë shteti. Kur bëhen operacione, mastektomi të plot të gjirit, rekonstruksioni ofrohet nga shteti brenda 10 viteve, pra ti mund ta bësh kurdo, nuk është thënë që ta bësh kurdo që ti të ndjehesh gati, sepse sigurisht që rekonstruksioni ndikon shumë, dhe ajo është një ndër pjesët që ndikon më shumë tek vajzat dhe gratë me kancer gjiri, sepse ti humbet pjesën më feminile. Për shembull janë fizioterapi dhe shumë gjëra të tjera që kanë nevojë gratë me kancer gjiri. Ndërsa në Shqipëri flasim vetëm për ne këtu flasim vetëm për medikamente. Ne luftojmë për medikamente, kur ndërkohë ka dhe shumë gjëra tjera përveç medikamente. Pra shteti duhet të jetë një shtyllë e fortë në këtë betejë kundra një sëmundje që godiste diku te 150.000 gra, pra humnin jetën 150.000 gra në Europë të paktën në sa lexova. Dhe 1/3 është raporti i prekjes. 1/3. 1/3. Dhe me thënë, çdo 3 vajza, njëra prej tyre ka riskun e madh që të jetë goditur nga kancerin e gjinit. Dhe është sëmundja e dytë më përhapur pas sëmundjeve kardiovaskulare. Wow, jam të vërtet shifra të frikshme, kështu që mirë bëjmë dhe ne në fakt që diskutojmë për tematikat e tilla dhe mirë bëni ju që tentoni të sensibilizoni sa më shumë vajza, sa më shumë gra dhe sidomos të sensibilizojmë edhe meshkujt, sepse jo dhe ndikimi i partnerit është shumë i rëndësishëm, besoj. Edhe meshkujt preken nga kanceri i gjirit, megjithëse 1% shumë e vogël e ulët, por që preken edhe meshkujt. Dhe mbi të gjitha mendoj që mashkulli ka një rol shumë të rëndësishëm edhe tek faza post trajtim, sepse pikërisht siç e the edhe ti nga pjesa psikologjike, ku vajza, gruaja goditet fort, kështu që edhe mashkulli ka një rol vendimtar, besoj, dhe në mbështetje, në qëndruarit afër me partneren e tij. Patjetër, është vërtet partneri, babai, bashkëshorti, vllai, nipi. Nesër në orën 10 do të kemi këtë mundësi, pra të gjithë ata që kanë dëshirë të garojnë në mënyrë në fillim virtuale, pra secili për veten e vet, por do të kemi një grupim të vogël duke qëndruar drejt rregullave, duke i respektuar ato të COVID, të distancimit fizik, pra mund të garojmë me distanca, niset njëri, pastaj pas 3-4 minutash niset tjetri, kështu që secili të jetë sa më i largët nga tjetri, do të masim kohën, besoj, do të ketë një matje kohë apo jo, është e lirë, sepse nuk duam që të kthehen sërish dhe të krijohen grumbullimet. Do të thënë, kjo është bërë edhe në bisedimet që kemi pasur. Po ka një piknisje dhe një pikëmbarim apo? Po, ka. Sepse është kënaqësia ajo. Sepse nëse ti e lë të lirë, secili të vrapojë në një drejtim të caktuar, sigurisht humbet pak. Njeriu ka qejf ta ketë kanalizim. Disa duan të vrapojnë më shumë sepse si rregull është 3 km ecje dhe 5 vrapim, cilën do ti? Atëre, ma përkufizo pak. Jemi tek diga e liçenit për të bërë 3 km, ku duhet të shkojmë? Deri ku? Duhet të bësh gjithë atë rrugën. Gjithë rrugën e vajtjes për nga shkolla, po? E vajtjes, vetën dhe pastaj kthehesh. Deri tek shkolla dhe rikthehesh, edhe janë plot 3 km? Diçka e tillë, por do vajzat tek liçeni do e tregojnë të saktë. Do ketë edhe pika që do të tregojnë se sa kanë vrapuar. Shumë interesante, shumë faleminderit që e solle këtu tek ne. Këtë nisëm nuk dua ta quaj, por këtë dashurinë ndaj grave, këtë dashurinë ndaj vajzave, sepse me të vërtetë na i përcolle dhe duket që e ke me pasion dhe duket që e ke pjesë të jetës tënde. Shumë faleminderit që ishe këtu në studio. Unë t'uroj një gardh të mbar. Faleminderit. Dhe shpresojmë që në 2021 të garojmë të gjithë bashkë për këtë kaos. Shpresoj shumë dhe unë.